أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرنا الله تجيث مشيرش مت مشيروسيت. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot. Paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, transmeton Ibn Majah në Sunenin e tij dhe El Hakim në librin e tij El Mustadrak nga sahabiu i nderuar Hudhaifa ibnul Yaman se i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Yadrusu al-islamu kama yadrusu washyu thawbi hatta la yudra ma siyamun wala salatun wala nusukun wala sadaka. Thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, do të zbehet islami ashtu si kur se zbehet ajo figura në rob. Figura, pamja robës, për shkak, për efekt të larjes dhe veshjes, fillo duke u zbeh, dhe sa ndoshta edhe të zhduket fare. Pra thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, do të zbehet islami ashtu si kur se zbehet ajo figura, pamja që është në robë, në veshje, deri sa të vi koha që njerëzit nuk do të din se qarë është namazi, nuk do të din se qarë është agjenimi, nuk do të din se qarë është haxhi, as qëfar është zekati, sadakaja. Wala yusra ala kitabillahi azza wa jall fi lejlatin fala yabqa fil ardi minhu aya. Dhe do të ngrihet libri i Allahut, Kurani, derisa mos të ngeli në tokë asnjë ajet. Do të thonë, nga shenjat e fundit kiametit është që do të ngrihet libri i Allahut. Nuk do të ketë më, derisa në hadithet e tjera transmetohet se do të hapi njerëzit Kur'anët, librat, mushafin, edhe do të shohin letër të bardh, s'do të ketë më ajete, të shkrujtme. Wa tabqa tawaifu min an-nasi ash-shaykhu al-kabiru wal-ajuzu yaqulun adrakna aba'ana ala hadhihi al-kalima la ilaha illa Allah fa nahnu naquluha. Derisa të ngelin pleq e plaka në tokë, të cilët do të thonë: kena pas mëgju pleq tanë, prindërit tanë thoshin i fjalë la ilaha illa Allah, dhe ne e themi këtë, e themi këtë fjalë. I thot një sahabi tjetër Hudhaifës, i cili ka qenë quajtur Sila: ma tughni anhum la ilaha illa Allah wa hum la yadruna ma salatun wala siyamun wala nusukun wala sadaka. E çfarë fajde do të ketë kjo dëshmi, fjala la ilaha illa Allah, kur ata s'din as se çfarë është namazi, as se çfarë është agjenimi, as se çfarë është haxhi, as se çfarë është zakati? Nuk do i njohin këto adhurime, këto shtylla të mëdha. Mirë po, Hudhaifa e le me njanë, do më thonë, i këthen
kokën, nuk i jep përgjigje, derisa ja përsërit ky sahabiu tre herë këtë fjalë. Atëherë i kthehet Hudhejfja duke i thënë: "Ja Sile, tunjihim minan nar." I thot: "O Sile, kjo fjalë do t'i shpëtoj ata prej zjarrit të xhehenemit." Kjo fjalë do t'i shpëtoj ata prej zjarrit të xhehenemit. Gjithashtu vëllezër të dashur, sikur se transmetohet edhe tek Imam Ahmedi në një hadith të gjatë, edhe quhet hadithi shefaatit të madh, ku njerëzit do të shkojnë, do t'i marrin të dërgumit me radhë derisa të vinë tek i dashmion sallallahu alaihi wasallam, i cili do t'i bjerë sejdë Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam: "Ma hap Zoti zemrën që ta madhëroj me madhërime që nuk i kam bo as në dynja, ato madhërime, ato lëvdata Allahut subhanahu wa ta'ala." Deri sa ti thuat të dashmiton sallallahu alaihi wasallam, ngreje kokën, kërko të jepet, boj shefaat që të pranohet ndër shefaati jot, pra ndërmjetësimi. Pastaj urdhëron Allahu subhanahu wa ta'ala që të bëjnë ndërmjetësim profetët e tjerë, të bëjnë ndërmjetësim dëshmorët, të bëjnë ndërmjetësim dietarët, të bëjnë ndërmjetësim njerëzit e mirë, deri sa bëjnë ndërmjetësim dhe me laiket. Dhe pastaj urdhëron Allahu subhanahu wa ta'ala, vjen ndërmjetësimi i madh i Allahut subhanahu wa ta'ala, vjen shefaati i madh, falja e madhe nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe urdhëron që të shkojnë dhe të gjurmojnë atë person i cili ka sa një grimc të vogël besimi në zemrën e tij. Kërkojnë nëpër xhehenem kush ka e grimc të vogël besimi në zemrën e tij. Dhe i sa takojnë me laiket në xhehenem, njerëz e pyesin: "A ke bon ai punë të mirë? A ke bon ai punë të mirë?" I thot ky xhehenem liu që gjendet në zjarrin e xhehenemit: "Jo," thot, "s'ma i mend kem bon ai punë të mirë, vetëm se kuntu usamihu nase fil bejr, vetëm se u kam pas lëshu pe njerëzve në shit blerje." Pra, boj kile i milek, u pas kam 900, meri se s'ka problem. Ose, ushton të mpesh pesha, hajde se i kile janë, tamom janë. U lecon të njerëzve në shit blerje, në peshore. Pra jo me i hongër njerëzve, hakun, i thot i kile anë aty janë 900. Por se jashton të, i shton të ati në pesh, ja lehëcon të, sa ke e birja ato që ke, se s'ka problem. Kurse në një hadith tjetër, kur pytet një xhehenemli tjetër, sa a ke bon ai punë të mirë, thot, "Nuk ma e mend të kem bon ai punë të mirë, vetëm se unë kam qenë njeri parali dhe jepsha shumë borgje." Dhe kur qoja atë punëtorin që i rakun tim me mbledh borgjin, i thojsha: "Lehtëso edhe mos vështirëso, pra merë që atë ketë edhe lene, në qofë se s'ka." I ka morë borgë një shumë të konsiderushme, ka gjysmën, bjera gjysmën, hikë se s'ka problem për tjetërën. Pra kam pas lehtësu, edhe i thotë, dhe më thonë pronari i thotë punëtorit, qirakut që mblithte, "Se mos noshta Allahu subhanahu wa ta'ala na kalon dhe neve, na fal dhe neve, ashtu si kurse ja letësojmë neve njerëzve, na letëson dhe neve Allahu subhanahu wa ta'ala." Dhe i thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Hik sa të kemi fal." E gjitha kjo vlezën të dashun është me tregu që robi mos nëzitohet në gjykim. Të gjumon e kalume folëm për faljen e namazit të gjenazës dhe kujt i falet namazi i gjenazës. Pa duhet me pas parasysh se nëse robi ka e bo një vepër, ka veprat e islamit, e ka thonë shahadetin, edhe në qoftë se ka qeni mangët, nuk i ka plotësu ato shartet, ato kushtet që i kërkohen, atëhere
mos me janë alu në mazin e gjenazës këti robi. Në shumë hadithe, transmitohet se ai i cili vdes duke thonë la ilaha illallah hynë gjennet. Kjo nuk do të thotë që ne të lejmë më një anë në mazin a gjerimin të shtyllat e islamit për kundrazi, që është e ati personi i cili nuk e falë në mazin, është me rrezik, është shumë problem, sepse i dashmion sallallahu alaihi wasallam e ka cilësu faljen e namazit si një kufi midis besimit dhe mos besimit. Faljen e namazit e ka cilësu si një kufi. Pra çështja e atij që nuk fal namazin është me rrezik. Mirë po me lejen e Allahut, përderisa nuk është prej atyre mohusve që thot hik se s'ka asnjë gjë. Nuk ka namaz, qa është kjo namaz, fillon e shan, fillon e ofendon, qa janë duke bo ato? Përdej sa nuk është në këtë grad, atëhere, nuk mund të nxjerrim neve atë nga rrethi islamit, nga gjiri islamit. Dhe, transmitohet, thot Imam Nevoviu, në librin e ti, El Mëgjmua, në fikun Shafi, ka thonë Kadhi Iyad, djetarët, shumica djetarëve, kanë ra dakord që namazi i falet çdo muslimani. Përderisa nuk ka dal nga gjiri islamit, namazi i falet çdo muslimani. Gjithashtu, thot një nga djetarët Ibn Hazmi, thot i falet namazi i gjenazës çdo muslimani. Allah i dashmion sallallahu alaihi wasallam thot sallu ala sahibikum, i urdhëron sahabët me fal namazin njërit prej muslimanëve i cili kishte bërë një gjunah të madh, dhe çfarë thot? Faluni shokut tuaj. Dhe çdo musliman është shoku jon, i afërmi jon, edhe në qoftë se ai është gabimtar e gjunahqar. Thot Allahu subhanahu wa taala innamal mu'minuna ikhwa. Me të vërtet besimtarët janë vëllezër. Gjithashtu, kjo transmetohet edhe ka tabiu i nderuar Ata ibn Abi Rabah, që ja kanë pas fal namazin e xhenazës edhe atij të cilit ka bën një gjunah të madh, min el kebair, gjunahet e mëdha, të cilët kanë dënimin e madh ditën e kiametit. Po nuk ja kanë pas ndaluar faljen e namazit të xhenazës. Gjithashtu transmetohet nga Ibrahim an-Nakhai, nga dietarët e mëdhej, nga tabiinët e nderuar, lam yakunu yahjubuna as-salata ala ahadin min ahli al-qibla, nuk ja kanë pas ndalu namazin e xhenazit, xhenazës askujt prej atyre që janë ahlul qibla, ata që i drejtohen Mekës, qiblas. Pra çdo muslimani nuk ja kanë pas ndalu, kur thotë nuk ja kanë pas ndalu, nuk ja kanë pas lënë pa fal namazin e xhenazës. Pra ata që kanë qenë dietarët e mëdhej në kohën e tij, për dietarëve dhe sahabëve që i ka arritur. Gjithashtu është pyetur sahabiu i nderuar Ebu Umam el-Bahili, i është thonë, ai robi i cili e pin alkolin, ai falet namazi i xhenazës atij? I thotë po. Noshta, kur ka qenë shtri me flejt gjumë, ka thonë me zemrën e ti, me gojën e ti, me shpirt pasër ka thonë La ilaha illallah, edhe Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka falë këtë gjunah, ja ka falë gjunahet. Pra ne nuk e dim, duke pa këto hadithe, duke pa dhe shefatin e madh që do tjetë ditë në kiametit, pa ate i cili ka pas qoftë edhe një grimtë të vogël besimi, atëhere, ajo që na lipset neve, është që neve t'ja falim namazin e xhenazës, edhe t'i bëjmë lutje Allahut subhanahu wa ta'ala, sepse Allahu është i gjithë mëshirshmi. Nuk na ka vënë neve Allahu subhanahu wa ta'ala gjykatësa në tokë. Po, themi, ai që lejë diçka prej shtyllave të besimit, çështja e tij është me rrezik. A më e mira është me u fut në xhenet direkt, apo me shku edhe më u pjek i herë më zjarë gjenemit?
Askushi nuk e don një gjë tjetër. Pra robit punoj që më ufut në xhennet direkt, e jo me prit se hasë më kap mu inshallah shefaati, hasë më falet mu gjinahe. Jo, duhet me pas kujdes, duhet me tërheq veshin njëni tjetrit, që me ju largu gjinahit, me ju largu gjinaheve të mdhoja, edhe për gjinaheve të mdhoja është edhe lënja mazdore, e faljes namazit, ose agjërimit Ramazanit, ose dhenjes e zekatit. Pra këto pun, janë qështjet mdhoja. Pa ma, a mund të gjykojmë ne që ky nuk mund futet tek shefati për i Allahut subhanahu wa taala, ke falje e Zotit madhnushëm? Ja, nuk mund gjykojmë. Ke kjo pik nuk mund futemi ne. Ne jemi nxitsa, thirrsa për të mirë, deri sa të vi momenti i funit që do dalë shpirti. Amo në të kundërt, në qofë se robi ka qenë mohus, e ka mohu Allahun subhanahu wa taala, thot s'ka Zot, nuk ka Allah, s'pranon me thonë fjallën la ilahe illallah Muhammed Rasulullah, s'don me thonë dëshmin, hikmër mlerahat, i gjen njerëzit arrogant nga i herë. Atëhere, çështja e këtij është problem. Çështja e këtyre personave është problem. Përderisa ai refuzon, bëhet arrogant, që me njohë Allahun subhanahu wa ta'ala, atëhere, si takojnë këto shërbime, si takon ati kjo lutje, në qovë se edhe deri në fundin e vdekjes, a i vazhdon në këtë gjendje, vazhdon duke mohu Allahun subhanahu wa ta'ala, atëhere Zoti në madhnin e vetë në rujtë. Si thot Allahun subhanahu wa ta'ala, që i thot profetit sallallahu aleyhi wa sallam, وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ إِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ Dhe mos ju fal askujt prej tyre, pra ata që vdesin në mosbesim, se përderi sa ti e mohon Allahun subhanahu wa ta'ala, ke vdek në mosbesim. وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا Wala të kumë ala kabri, dhe mos rike varri ti me bo dua, me bo istikfar. Innehum keferu billah, sepse ata e mohun Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra përderi sa bo një vepër ka veprat e islamit, kemi një shpres të ka Allahun subhanahu wa ta'ala. Përderi sa e mohun, e ka prej këtë shpres midis nesh dhe Zotit, atëhere në qafë pas dhe vetë në vetë. Pra ndaj o vlezër, lindë detyrë tek ne që sa më shumë t'i thirrin njerëzit në mënyrën sa më të mirë, në formën sa më të bukur, që më e pakta të thotë i herë la ilahe illallah. Është gjë e madhe vëllezër. Xhumën e kalume isha me xhenaze para xhumoje. Dhe çfarë më than? Para se me hym gjendje kome, kishte ram shahadet. Mas asaj kishte vdek. Do të thonë hyrin gjendje kome, pastaj ndroi jetë. Po gjo e modhe më vlezën, sa është dëshmi, nuk është e pakët. Dhe një hadith madhë që quat hadithi i kartës. Hadithi i kartës. Një kartë, e vogël. Po e shkurt me i fjale modhe. Do të vi robi ditë në kiametit, dhe kur të vendosën ato punët e këshian pëshore, si me venos një tonë me 10 gramë. I tonë punë të këshia, 10 gram punë të mira. A ka gjo, ka burnone që me e lujtë? Ska! A i shumë pëshojnë veprat e këshia. Edhe, gjelobi, ska që të boj, para Allahut subhanahu wa ta'ala. Mirë po qëfar i thotë Allahu, prit, u thotë me lajkeve. Se ty nuk të bohet zulum sot. Edhe, i nxirret ke vepra, fsheh, me i vend vogël, të padukshëm, i del një kartë, që është fjala shahadetit, la ilaha illallah, merët, vehet në peshore, shikosi e ka përfytyru profetit sallallahu aleyhi sallam dhe e ka sjaru këto momente. Kur vendoset kjo fjale madhe në peshore, të tajër, thotë, fluturojnë ato veprat e këqija.
Imagjino, maleme gjunahe në anën e peshores dhe kjo fjalë, aq e rond është në peshore, sa që këto gjunahe i bëjnë të fluturojnë. Pra nuk është fjalë e pakët, është fjalë e madhe. Prandaj vëllezër, me nxit njëri tjetrin. Keni na njërin smun, noshta smunje keqe, me nxit, me afru, me fjalë të mirë, me fjalë të butë, me fjalë të ëmël, me i rrit afër, me i bë vizitë shumë, me dhon sadaka, që t'ia hapi Zoti zemrën ta thotë këtë fjalë. Që të keti justifikim para Allahut subhanahu wa taala. Dali me i diçka para Allahut subhanahu wa taala. Se vallahi janë duke vdek njerëzit pa dinë pa iman. Pa u fol i herë. Mos rini të kërku hoxhën, hajde se t'i falim gjenozën në qofse, ti si ke boj qik shërbim. I fjali vepër të mirë me e bo prej veprave të islamit. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që mos na gjenë dhe vdekja vetëm se musliman. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala të na i fali neve gjunahet dhe taksiratet. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti pastroj vepra tona, ti përsosi vepra tona. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti ngrej gradat tona në xhennet. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të lehtësoj hallet dhe brengat çdo muslimani kudo ku janë. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.